Të nderuar miq të ungjillit të dashur vëllezër dhe motra, më Krishtin ja ku jemi së bashku në takimin tonë për ditën e mesazhit ungjillit të ditës. Krishti u ngjall. Jemi datën 30 prill dhe kjo ditë bie e dielës, një ditë e veçantë në kishën tonë ortodokse, ë uh, sepse quhet edhe diela e grave mirapruse, ku ne mblidhemi në kisht të përkujtojmë ngjalljen e Zotit tonë Jezu Krisht, ta përjetojmë atë, por edhe të përkujtojmë atë ngjarje të madhe se si Gratë mirapruse bashkë me nënë e Zodit, pra ku ishte Maria Madalena, Maria Ekovit, Soloma, Suzana, Marta dhe Maria, morën u dhe bën ata anarkinë të tyre, thuen uh, urdhërin që kishin dhënë autoritetet romake dhe fetare për mos shkuar te vari i Krishtit, por ato herë në mëngjes shkuan duke mbajtur në duart e tyre vazo me miro për të lyer trupin e Isusit. Ky guximi i tyre, kjo, kjo anarki e tyre u shpërblye nga vetë Zoti i cili u shfaq i, i ngjallur në fillim të gratë mirapruse dhe i çoi te kaposut që te lajmëronin edhe apostujt që ishin mbledhur dhe në një dhomë nga frika se Krishti u ngjall. Ë uh, për ta treguar se vajza dhe gruaja në kishën tonë ortodokse është e barabartë me mashkullin me burrin, por aq më tepër ka edhe një mision të madh. Kur ajo beson dhe bashkohet me Zotin, ajo si lajmin e mirë tek uh, të familjeve, familja e vetë, të e vetë, të shoqëria, pra që krishti unë gjallë. Në këtë ditë ne lexojmë nga libri Veprave të Apostullve kapitulli 6 vargu 1 deri në vargu 7, do përqendrohemi vetëm në një varg, në vargun 4 ku na thuhet kurse ne do të qëndrojmë në falje e në shërbes të fjalës. Çfarë kuptimi kanë këto fjalë? në Kishën e Jerusalemit, në Kishën e parë ndodhi një një problem nxësit po shumoheshin, pra nuk ishte vetëm krishterë nga Juden, por edhe nga uh, greqishtarët, ose nga uh, kombet, të cilët flisnin greqisht. Dhe pati një problem sepse uh, nuk po ndahej mirë ushqimi për të krishterët, për uh, gratë, për fëmijët. Kështu që uh, filloi një grindje. Atëra apostujt u mblodhën dhe thanë që duhet ta zgjidhim këtë çështje, do të zgjedhim 7 njerëz uh, me dëshmi të mirë, mbushur me shpirtin e shenjtë të bëjnë rolin e shërbëtorit ose të dhjakonit që ata të ndani në mënyrë të rregullt ushqimin. Dhe kështu u b, kurse apostoi tha ne do të qëndrojmë në falje e në shërbesën e fjalës. Apostoi nuk u morë me shërbesën e ndarjes së ushqimit në përtryezë sepse ata kishin një detyrë akoma të lartë atë që pari kishtë të thënë Zoti që ata duhet të predikonin fjallën dhe të kryenin misteret e shenta, liturgjin një nore, atë që bëri krishti në darkën mistike duhet të bënin apostojt, pra që buka dhe vera të shëndrojë me lutjet drejtuar për në, në emër të birit me antë të shpirtit shenjt në trup dhe gjak të krishtit dhe të jepe, të jepe popullit të krishterë. po ashtu dhe predikimi. Prandaj dhe apostojt të këto fjallë, ne do të qëndrojmë në falje e në shërbesën e fjalës. E para duhet shikojmë se apostujt para se të kryenin shërbesën e fjalës, pra të predikonin, të kryenin liturgjinë unore ose të bënin çdo lloj shërbimi tjetër në emër të Zotit, ata luteshin, duke imituar Zotin Jezu Krisht, i cili çdo ditë herët në mëngjes shkonte veçmas dhe lutej Atit duke dëgjuar zërin e Perëndisë dhe duke marrë orientime për të bërë vullnetin e Zotit në çdo ditë. Dhe njëtën gjë bëni dhe aposit, ata luteshin për para se të krynin uh, shërbesën e fjales, pra si predikimin, si liturgjin hynore. Uh, të dashë më krishtin, kjo duhet jetë një regull për gjithë të krishterët, jo vetëm për uh, klerigët, si episkopët, për iftinit vjakonët, por për gjithë krishterët, ata çdo ditë duhet ta nisin me lutje dhe duhet uh, të i drejtohen në emër të Isu Krishtit të mbushen me shpirtin e shenjtë pra me të lexojnë fjalën e Perëndisë dhe ta zbatojnë atë pastaj gjatë gjithë ditës duke i shërbyer Zotit. ë uh, dhe vetë apostull Pavli ë uh, na tregon se sa e rëndësishme është që neve duhet të lutemi sepse lutja na shton besimin dhe besimi pastaj na uh, na nxit për të folur për për, për të hapur lajmin e Zotit. ë uh, më konkretisht ne lexojmë tek apostull ë uh, Pavlin letrën e dhëtuar Korinas, u na thot këto fjalë. Uh, po duke pasur të njëjtën frymë besimi sikur se është shkruar unë besova prandaj fola dhe ne besojm prandaj dhe flasim duke ditur se ai që ringjalli Zotin e Su do të na ringjallë dhe ne nëpërmjet të Suit dhe të na paraqes bashkë me ju pra ne duhet të besojm pra ë që të flasim. Dhe besimi vjen nëpërmjet lutjes. Në qoftë se dikush nuk lutet, ai ë e shuan besimin e tij. Nga si një zjarr i cili nuk furnizohet çdo ditë dhe patjetër ai zjarr do të shuhet, do të kthehet në hi. Kështu edhe besimi ynë duhet të fuqizohet çdo ditë me lutjen, lutjen e përditshme, ë madje lutjen që do ta bëjmë ë që në mëngjes, dhe pastaj të fillojmë dhe uh, uh, aktivitetin gjatë për të shërbyer Zotit, për të shërbyer të afërmit, ë uh, për të bërë atë çfarë është pëlqyer nga Zoti. Prandaj kështu të dashur më Krishtin, le të veprojmë dhe ne si apostujt, të lutemi çdo mëngjes dhe pastaj të kryejmë shërbesën që na ka caktuar Zoti si në kishë, si në familje, si në shoqëri. Dashur më Krishtin, mendoj që këtu ta mbyllim ë dhe takimin për sot, ju uroj një të diel të bekuar dhe mirupafshim në takimin tjetër.